Ja. Që në unë, se s'e ke hongër sot sikur dje. A ki sot e Hamdia? Po a ke shoja duen, po u krejtën herët sot. E, e thirri njoni, që atje me lugë me traktor shkoj. Dhe në gjosh se kryn, për sonte të hajtë bëllë, si e me nesë, tha. Ta nesër, dhe, mos e ke kry herët, po shoh sot, nesër apet shkon. Po bre, dun. Pilli, kori, kori, pilli, pilli, kori, kori, o e dun. I ka hi vetja në hoj. Kuna i ka hi vetja në hoj o ja fërtit. Ty, kurva sa koqe, u ja fërtit. Sa ti a ke mojt dhongën, që ka stav që po mi tho kurva. Po aj të zjahatigje. Me bo me ti qinë rëp në tlina me mot që ba ti. Mi ha. Mi ha. Kundrat që kum shkel në mot mja. A, ku, ku, qka s'po nika një, a, mi ha, kshi jo, rabi. Dhua shka që pin gjas për masu ti hongët gëja, ti hongët e nona jote që s'ka eduku. Ja, droga që se komi të ku, ja, me kom me eduku, s'pa kesh këthy fjallin. Pse? Atë ka, ka ro kështu e vogël fjalla, ke këthy kështu që, që s'ka ro ta mana, qka, ej. Oj, oj, Hatixhe. Du me ti qira për të qeru, se se ka pa një nënë e jemi më omër, së më kësët po, mu të linë brekja me mota, a jemi një nënë, a një babe. Unë po thom du me ti qira, për qiru se si kesho, pa sha koroni që më ka fol, komen që këm sharu në mot ma. Po, sha se të spic mot, më ka bush dhe këtu mot, veç carit mutit, edhe që plus, kur jëm hinë vetë se ish pas mushë të plot, vetë se jam ka shëjt bloki midis, midis shure, midis vetë se ju moro, me trëp, e që, që më ka bu shëjë, më, të dreje, po dreje që ta shtivë ca kroj, o, të më rretë, zoti, Nëse që ky po shkoj. Kush o ky? Djali i Hamitit. Jo, djali i Hamitit, bre. Ah. A, bravo të këtë, bre, qa është të pështy? Trupi e vetë është. O çka ki ti o? O shahide muti. O shahide preki muti, çka ki ti? Çka ki ti o shahide kori? Bore du me ti shiu në rrëp qirues. E se kësho pa sha koroni që ka fol kulet spec mot mja. Dreja që të marrë tuft. Ta shif, shanonin. E aty dreja që të pust. Se shke. Pa kesh i zoti ty e pa ta marrë. Tu të hongë sa kushe.